sistemi plerimit natural. E a gjun lërë shumë, koko. Se do të me hinë tani në autolarje. Plerim natural. Ku mas mi bo specet marrë kjo tani? Ose misin, ose... Kjo është plerohet. Kjo se ka rritë teknologjia. Në duke me dorë në. Dhe fjallë asë kuqë, më blokë. Vëtësat, ne, e pas ka plenu. Ko të livrohet kjo. Teknik e bas. Sos. A i ka 1.000 litra, a sa i ka? 3.500. 3.500. Jemi në muajin tetor, ku punë vjeshtore bujqit i vazhdojmë. Ky e pleroj mënyrë natyrale, dhe me thonë me plej natyral. Ky ka qenë grunë, fasani andaj, se do vizitojmë qenë nga ty bo me fresë. Dhe në fushët në speca. Dhe që i pas ka vjelur. Tash nëse mban koha, i sholla mban kuqen e këta tjerë s'kuqen. Këta e speca tajgarit. Kur to s'ke qojnë. Kojmë të Hasan veterani. Hasani u plagosa dhe në Kosovë besa. O, që i forta është të përnon. Pluhën, pluhën e paska bo.
Se ka batës më lajmë, më lësohet. Ta shëpyrë se më shatë me mjallë.